Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Së bashku sot për të kaluar një tjetër pasdite me të ftuar me tema interesante, edhe sigurisht me të aktualitetit. Por ajo që do të kemi është që sigurisht ne do të vazhdojmë duke folur për spektaklin e madh X Factor Albania, i cili aktualisht është duke u shfaqur në ekranin e televizionit Klan, i cili këtë të premte edhe një herë, siç e lajmëruam edhe dje, do të fillojë me netët e tij live. Pa diskutim që është totalisht një gjë tjetër nga ajo që keni parë deri tani, dhe pse unë e di që ju ka pëlqyer shumë gjithçka ka ndodhur në këto net të X Factor Albania, por netët live janë histori tjetër. Ju e dini se çfarë emocioni ka i spektakël, gara të rinjve që ndodhe aty, drejt për së drejti, ne të gjithë dëshmitar duke parë se si ata garojnë me njëri tjetrin, se si ata performojnë me zëra të shkëlqyer, janë vërtet talente të jashtëzakonshëm që janë përzgjedhur këtë vit. Dhe ne do të jemi sot në studio me një tjetër antare të Jurisë që është Elhajda Dani dhe me grupin e saj të vajzave që ajo ka krijuar, një super grup, super këngëtare të talentuara, njëra me talentuar se tjetra, do ta kemi pas pak në studion ton. Sigurisht do të flasim edhe për epidemitë e gripit që tashmë janë shfaqur edhe i shohim të përhapura gjithandej, duke sikur rreth rrotull nesh secili ka tashmë një të prekur me grip, me këto viroza të stinës, kështu që është momenti për të kuptuar në fakt çfarë jemi duke kaluar dhe cilat janë masat që duhet marrin, çfarë duhet kemi parasysh. Do t'i trajtojmë këto pak më pas gjithmonë në programin ton, por unë dua ta nis me diçka tjetër. Sepse gjatë në muajin janar, aktori i madhi kinematografisë shqiptare, një ikonë e jashtëzakonshme, një nga emrat më të mëdhenj absolutisht, Kadri Roshi ka shënuar pikërisht 100 vjetorin e tij të lindjes. Dhe pikërisht nesër ky emër i madh i kinemas shqiptare për të pra nesër në teatrin eksperimental kombëtar Kujtim Spa i Vogli do të realizohet, do të shfaqet një dokumentar në nder të ti dhe njëkohësisht do të promovohet edhe libri dedikuar Kadri Roshit në jetët e të tjerve, i shkruar nga djali i tij, Kliti Roshi, të cilin unë me shumë kënaqësi do ta takoj në studio, sa po kam pritur në studion ton, Kliti Roshi, kënaqësi e veçantë që të kam këtu. Faleminderit shumë që e sot me ne. Faleminderit Rudin që më në fund më darasit ju takoj, sa afërmi në emision dhe t'ju shpreh vërtet konsideratën time për këtë emision. Kaq të larmishëm dhe të bukur. E, kjo mjekra që pas ke lënë, sikur të ka dhënë pak hije në Kadriut, më duket mua. Nuk e di, kjo është mjekra ime, nuk është e tij, është shumë gjë. Të bëhet të ngjash edhe më shumë me të. Faleminderit, Rudin, faleminderit. Të ngjash edhe më shumë me babain tuaj, Kadri Roshi, një figurë ikonike e kinemas shqiptare, një aktor i jashtëzakonshëm, i papërsëritshëm duhet thënë. Kështu që ne do të jemi sot me Kliti Roshin, me djalin e tij për të folur. Nesër ju do të keni mundësi të ndisni një dokumentar të plot që flet për jetën e tij dhe për gjithçka ai ka dhënë kinemas, artit dhe kulturës shqiptare. Apo jo Kliti, si ndihesh ti sot për ta nisur nga ty drejt për drejt? Rudin, nuk e di, është hera parë që merr me një diçka të tillë, pasi i mat kur vet nuk ka festuar datëlindje. Pra, ka qenë diçka neglizhent në këtë drejtim, jo se, por gjithmonë ndoshta ka festuar ditëlindjet sepse shokët dhe miqin mblidheshin dhe ja bënin edhe surprizë dhe i festonin në mënyrën e tyre, në mënyrën më gazmore, më të bukur, i festonin ditëlindjet. Dua të dalin çik nga kjo pikë, Rudin, zakonisht për vitri që ku këmbehen dhurata. Unë vërtet jam 10 ditë mbas vitit ri, po përsëri besoj se durata nuk e humbet vlerën. Në kuadër të këtij 100 vjetori, ose përnder se kaloi si datë, me qënë se edhe është botuar një libër ku janë 90 vetë që kanë shkruar për Kadri Roshin, sot në këte emision me që mudha rasi për her të parë me juve, të vi në këte emision pra, kisha dëshirë t'ja udhuroja. Faleminderit shumë, shumë, shumë. O, sa bukur. Ky është libri dedikuar Kadri Roshit në jetët e të tjerëve, përgatitur realizuar nga djali i tij, Kliti Roshi, dhe që do të promovohet pikërisht nesër, nesër me datë 11, pra, që koincidon, ishte vërtet koincidencë me festën e Republikës, në
Teatrin Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahi Vogli në orën 18, në orën 6 mazdite, pra, ku kam menduar, kam nuk di si ta them, do të shfaqet një dokumentar, si që thate dhe juve, për jetën dhe veprën e tia, do të bëhet promovimi i librit, ku të them të drejtë, shumë njerëz kanë kërkuar që të flasin, po tashi në mbledhje nuk do të kthehet. Do të ketë edhe disa numra artistik në mes të promovimit, ndoshta edhe pak humor, pse jo, sepse Kadriu ka qenë i humorit, edhe ka ditur të bëj humor, vërtet, ndoshta një poezi, ndoshta një këngë polifonike, por të mos i zbulojmë bukur. Të tëra dhe... Unë të flasim pak më gjatë për librin, sepse nuk është një libër i zakonshëm, është një libër të cilin ju e keni ndërtuar duke bashkuar, le themi, të gjitha rrëfimet, përshtypjet, përjetimet e kolegëve të ti. Dhe jo vetëm. Kolegëve jo vetëm, njerëz që i kanë njohur ndoshta dhe nga ekrani, por që sigurisht kanë emocionet edhe përjetimet e roleve të cilat kanë dashur t'i ndajnë në këtë libër. Dhe po të shikosh në përmbajtjen e ti në fund të librit, lista e personave është e gjatë dhe emrat e tyre janë të gjithë emrat te për të rëndësishëm, pjesa më e madhe të paktën që po shikoj kështu në sy të parë. Të gjithë këtu rrëfejnë marrëdhënien e tyre me Kadri Roshin apo jo? Një kujtim, një mbresë, një moment, një çast, një kafe që mund të kem pirë, do të thënë në moment. Rushdi Pulaha po? Më ka treguar diçka që edhe e besoja, po edhe nuk e besoja. Ishte gjëja më e bukur, kur ishin në Butrinë sidomos, në festivalin e Butrintit, që të dilje në Sarand, edhe të pije një kafe me Kadriun. Po fatkeqësia ime ishte sa asnjëherë nuk e piva atë kafe. Kështu thotë Rushdi Pulaha. Sepse sa uleshin, do të afroheshin njerëz artashës, më qytetar thjesht, nuk ishte puna se çfarë profesioni ke. Jo, jeta është shumë e gjerë, shumë e thellë. Dhe personazhet e jetës janë ato që nesër shohin padashje dritën e skenës. Pra, çdo aktor, burimin do ta ketë patjetër nga jeta, nga populli i tij. Prandaj dhe ndoshta, ose ky ndoshta ka qenë edhe suksesi i asaj plejade, për të cilën vërtet duhet të çohemi në këmbë, dhe duhet i japim një duar trokitje shumë të fuqishme, sepse duam, zduam, është një brez, është një plejat që për fatë keq nuk përsëritet më. Absolutely. Nuk vjen më. Dhe ndoshta sekreti, thelbi i gjithë kësaj ishte se pamarsish nga arsimi, por që të paktën arsimin e mesëm e kishim bërë, që Kadriu i kushtonte një rëndësi, nuk e di, shumë të madhe. Por aq sa punës, që për të ishte gjëja më e rëndësishme, ai kushtonte një vëmendje jashtëzakonisht të madhe kulturës. Nuk mund të jesh një artist, artist është një fjalë me një gamë të gjerë, nuk mund të jesh dot artist pa kulturë. Sikurse nuk mund të themi dot teatri kombëtar pa pjesë kombëtare. Nuk mund të kuptohet. Është puna e parë, kultura, talenti. Absolutisht. Dhe për t'ju rikthyer librin dhe sigurisht do të vazhdojmë me edhe me atë që ju vetë si biri i tij kujtoni nga Kadri Roshi. Ju vetë keni shkruar diçka ju vetë personalisht në këtë libër, jo vetë kujtimet e atyre që kanë njohur. Sepse do të dukej si konflikt interesi, a doni më për Belulin, jo, nuk mendova, më mirë. Ideja e përzjedhjes, e grumbullimit, dhe bashkimit të këtyre momenteve, rrëfimeve, vërtet shumë të bukura dhe shumë të veçanta, që unë kam shumë kuriozitet në fakt, i lexoj edhe të mësoj, se si e kanë parë ata dhe si e kanë njohur ata, të madhin Kadri Roshi. Por... Një figur ikonike, pa diskutim. Po Kliti Roshi, si do ta përshkruante, nëse do duhet të shkruaj diçka për Kadri Roshi, në pak reshta... Kurse si më mirë se sa ata? Vetë si do ta përshkruaj si baba, si në marrëdhënie që ke pasur ti me të, si ka qenë ai? Para se të kaloj ke kjo rutinë me që ishim ke libri ke 90-tët, nuk janë 90. Janë 91. 91 persona sepse, që kanë folur për Kadri Roshin. Nuk duhet harruar, jo mohuar.
harrua në asnjë moment puna titanike, e the me gojën plot titanike, që ka bërë redaktori i këtij libri, i mirënjohuri dhe i dashuri ynë Bashkim Hoxha. Bashkim Hoxha, sapo e pash. Që vërtet me një përkushtim të jashtëzakonshëm. Tashti, ka edhe shkrime që ndoshta nuk janë në nivelin ati tjetët ose të ati tjetërit. Ka arritur, me kuptimin më të mirë të fjalës, pa diskutuar vlerat e çdo kujt, ti barazoj në një farë kuptimi. Pra të mos e lër, jo. Pra të jetë një libër i mirë, le të themi, nga fillimi deri në fund. Kjo është e rëndësishme. Pra ta lexosh, të mësosh, por edhe ta shijosh. Bashkim Hoxha. E përshëndesim Bashkim Hoxha. Bashkim. E përshëndesim. Faleminderit. Kliti Roshi, si e kujton ti Kadri Roshin si baba? Si ka qenë marrëdhënia juaj? Unë Kadri Roshin e kam patur baba, koleg, por mbi të gjitha pata fatin e madh që ta kem dhe shok. Duke u zhveshur nga dy të parat, vërtet ka qenë fat i madh për mua, si edhe për disa të tjerë, për shumë të tjerë, që ta kem patur një shok të mirë. Timo Floko ka shkruar një poezi, Ate Bir. Jo, mos prisin gjë. Nuk do ta recitojmë. Jo, absolutisht jo. Të cilën do ta recitoj nesër. Ah, sa bukur. Dhe do të thoja që profesor Timua nuk e ka shkruar për veten e tij. A thua se e ka shkruar për mua dhe për Kadriun? Pra, marrëdhënia shoqërore shkonte deri aty sa shok. A ka fjalë më të madhe se shok? Mik. Çfarë kujton një shprehje të tijën që e kishte të vetën, që ta jepte në formë këshille ndoshta, që ta ka dhënë më shpesh se të gjitha të tjerat? Ishte një këshill në formë sharje. Në formë sharje. Që ja ka thënë shumë edhe më të rriturve se unë. A më çan kokën? Dhe kur e thoshte këtë? Kur e përdorte këtë? Ndoshta një orë para se të mbyllte syt, ndoshta e ka thënë për herë të fundit. E ka thënë për herë të fundit. Dhe fjala e tija që më falë. Fjala e tija që vërtet më ngopi ishte biseda që bëri me motrën, por që unë ndodha dhe unë pak më larkë, po iki ngopur nga kjo jetë. Sa e bukur. Tashti motra mendoj, iki ngopur, sepse shqyqyr jetova mirë, mora një pension të veçanë, një kështu një ashtu, dhe jetova mirë, iki ngopur nga kjo jetë. Jota nuk është ajota. Për të gjitha ato që kam bërë, i kam marrë të gjitha. Deri dhe i pari aktor në Deri Kombit. Të tjerët erdhën më mbrapa, me gjithse pa diskutim që e meritonin, por iki ngopur nga kjo jetë. A ka gjë më të bukur se sa një artist të iki ngopur nga kjo jetë? Absolutisht, po edhe për juve si familjarët e ti, beso, jo është një lehtësim i madh. Jo ishte një krenari për atë moment. Sepse ngopje nuk është vetëm kur merr një urdhë, merr një titull, merr një çmim. Jo. Jo Rudin, jo. Edhe për juve nuk është kjo vlera juaj. Vlera juaj dhe të gjithë artistëve të tjerë është kur dini për jashtë dhe njerëzit ju përshëndesin. Përshëndetje Rudin. Na kënaqe, na bë, a ka kënaqësi më të madhe se kjo? Është vërtet. Pa ka gjë më të bukur se sa të mbarosh shfaqjen, të derdhësh djersë, mund shpirti, jetë nga jeta jote. Qoftë në skenë, qoftë në ekran, dhe spektatorit të çohet në këmbë të Duart Trokasi. Ky është problemi më i madh. Dhe ai ka ikur i ngopur. Ai përveç të tjerave edhe në këtë drejtim ka ikur i ngopur. Absolutisht. Cili është roli i tij që ju preferoni më tepër? Ndoshta aty ku e keni parë të jap më shumë në këndvështrimin tuaj ndoshta, duke pasur parasysh edhe lidhjen tuaj aq të afërt që keni. Kanë qenë dy role. Dhe për fat njëri ishte në teatr dhe tjetri ishte në kinematografi.
Në kinematografi ishte plaku mere. Plaku mere, e ka qarë plaku mere. Sepse po ta shikosh, plaku mere është një qenie abstrakte. Është kthyer në një metaforë sot, në bisedat e përditshme sot, si plaku mere themi, aq shumë e ka realizuar atë rol, aq bukur. Ndërsa... Në teatr? Roli që i vodhën. Mendoni se nuk vidhen rol, nuk ka vjedhje në teatr? Ka, ka. Po jo vjedhje celulari, lek, është më të të thashe. Më mirë ti vidhin lek e një celulare, një diçka tjetër, se sa ti vidhin shkollën e teatrit popullor atëhere. Që duhet të kthehet në leksion sot, Arturo Uin. Duhet a di i gjithë spektatori shqiptar që i pari Arturo Uin shqiptar në vitin 1971 është Kadri Roshi, artist i popullit në atë kohë. Dhe për... Pra moshe keni pasur ju, keni pasur mund si ta shikoni në skenë? Si, kam kënë diku ke 14, 15, diçka e tillë aty. Po, jo kam patur rastin. Mund të ketë ndodhë ndo njëherë që nuk kam qënë. I matë ka marë vretje në punë. Për interpretimin e Arturo? Jo, për mua, se nuk mungoja në asin shfaqe. Po nuk lejoj hyrje e fëmive në moshën 14 vjetës. Qofshti, kush do qofshti. Pa, kishe njëri që i dinte vrimat e teatrit më mirë se unë. E mbyllë e këtej, do hyja në dhejme. E dritarja. O, edhe nga dritarja. Dhe kam pyrë gjamin bile. Kur është dënë, shfaqe e grupit amator të OANS, ku Kadriu ishtë dënuar dhe kishë vajtur për riedukim, ku nga ora 6 që duhet fillon të shfaqe, në orë 7:20, Kadriu pyet, qëfar bëhet? Pse s'fillon shfaqe? Nga 560 diçka që ka qenë sala e teatri popullor, pa frikë, 1000 veta ishim prezent. Kërsisnin kolonat e teatrit. Dhe nuk, imagino, flasim në 74. E dim si ka qenë rendi dhe policia. Dy kordona policie nuk mbanin dot njerëzit. Dera e madhe e teatri që sot është vënë e re, që u vu e re atëhere, ka rënë për tokë si në copë gurë. Nga njerëzit, po. Me bileta në gjep nuk hynim dot. E qartë. Jo unë. Shqyqër zotit i dia të vrima dhe i gjeta dhe i shprit zoba. Shumë bukur, po me sigurit do të trëfehen shumë e shumë të e përgjëra nesër në... Në këtë ngjarje, event të bukur që do të organizohet në Teatrin Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahi Vogli. Ne kemi një moment, u shpresoj ta kemi bërë gati, e kemi vetëm e lajmëroni, regjia. Një moment të Kadri Roshit, është një nga gjërimet e vjetra videoarkive televizionit Klan, është një mesazh i Kadri Roshit, një moment, nuk e di, ndoshta ju mund të keni parë, mund të keni parë, po gjithës e si vjen një filmim i vjetër, dua të dëgjojmë pak Kadri Roshit me një mesazh të ti. E ndjekim. Mos është për politikë. Njëri ju ka nevoj për njërin. Njëri ju ka nevoj për njërin. Edhe kafsha bënë. Thonë që kur plagoset kafsha, kafsha tjetë e shkone lipin plagën. Që të shërojët. Po për njëri ju shdo të bëj për njëri ju. Si thotë Shakespeare, njëri ju. Qëfar vepre është njëri ju. Sa bujarë nga arsyeja. I paku fishim nga zotësie. Nga shtate dhe nga lëvizje sa i hishim dhe sa i qoditëshim. Që është të duash njëri? Asgjës të kushtonë. Jemi misafir të tërë do t'ikim. Të tërë do t'ikim. Po prapë me Shakespeare-in e keqja që bënë gjdo njëri i mbetet. E mira i mbulohet shpesh në varë me kockat. Edhe filozofë, duke si kur ishte lindur për të interpretuar Ezopin, edhe fabulat e ti, se duke si kur e kishte pjesë të ti këtë fabulën, mesajë filozofik që ka dhënë gjithmonë në intervistat e veta. Nuk e di po ky, si e ka ky W Shakespeare, si e ka ky, William Shakespeare. Për Shakespeare-in, okej. Pas ka qënë shumë i mënqur. Sepse sot, data 10 që është sot, realisht e keqja që ka bërë çdo njeri i mbetet. E mira
shpesh imbulohet në varë me kockat. Po, është shumë e vërtet. Për fatin e keq. Po ne jemi sot këtu për ta, kundërshtuar këtë. Jo, sot dhe nesër. Jo, për fatin e keq, jo, nuk mundet. Nuk mund të thuash dot të bardhës të zezës të bardhë. Këmbës dorë, dorës këmbë. E qartë, pa diskutim, por... Për fatin e keq, ekziston akoma. Ekziston edhe ndot. Po gjithsesi mua vjen mirë që ne jemi sot këtu për ta kujtuar të madhin Kadri Roshi, i cili pa diskutim meriton shumë, ëh? Fal kontributit që ka dhënë edhe figurës të jashtëzakonshme që ai ka krijuar në skenën e ekranin e madh shqiptar dhe në skenën e teatrit. Rudina. Unë ftoj të gjithë, mund të vinë njerëz apo janë të ftesa të shpërndara për nesër. Po. Bëre gjithatë sqarim. Përgjigjja e tij do të ishte detyrën kam bërë. Ah, sa e bukur. Ah, sa, wow, sa originale. Nuk... E imitove shumë sa, këtë mu duk si ku të piste ka të kështë, dhe mënyra si e the. Është diku shtjetër që më kalon. Jo, po intonacioni, mënyra se si ishte kopje zëri Kadri Roshit. Është diku shtjetër që më kalon. Mbyll sytë dhe dëgjove Kadriun. Behar Mera. Falenderoj shumë që ishe sot këtu. Rudin, ju falenderoj unë juve. Jo që më thirë këtu, jo, se mund t'ishe kushdo qoftë këtu, po... Që më në fund u kujtua dikush për një nga gurët e themelit, të ati institucioni, ku sot livadisin, edhe aktoruc, branda dhe thonë, që kam bërë ata më shumë se ne, kanë edhe paftyrsin. Kjo unë kam 20 vjetë në teatr, kam bërë 25 role, qëfar ke bërë? Gorrica ke bërë, i qazjes ke bërë. Pra, që u kujtuat, që në përmjet Kadri Roshit, të kujtohen, qoftet e pa jazën emri në goj, e gjithë plejada e ndritur e aktrimit shqiptar, dhe të mos harrojmë se bëjmë një gafë shumë të rëndë, të tërë edhe juve bashkë me mua. Përmëndim vetëm aktorët e teatri popullor, po të mos harrojmë kanë qënë 12 teatro në përrethe. Ka qënë një Liza Laska, një Albert Vërria, ka qënë një Tano Banushi, Vitore Nino, ka qënë një Stavri Shkurti, një Timi Filipi, Qifti Orgocka, ka qënë Fuat Boqi, ka qënë... Jemi për pje kur t'i sjeli, më nga pak ndër vite, jo, kur i përmëndim, për këtë. Kur i përmëndim... Dhe kur më thua që bëjmë mirë që e përmëndim sot, unë të them të përgjigje me të njëtë mbatut të Kadriut, detyrën kemi bërë edhe ne, detyrën po bëjmë. Kështu që unë të falenderoj shumë që ishte sot. Unë ju falenderoj juve. Kujtoj edhe njerë për teleshikuesit, besoj ky libër do tjetë në librari, apo jo, për gjitha ta që duan të lezen, sepse është një libër shumë interesantë, Për nesër jo. Nesër jo, po në vijim do tjetë, në sigurin në librari, Kadri Roshi në jetët e të tjerëve, nga shtëpia botuese Elena, përmbledhur nga Kliti Roshi, me një ide fantastike në fakt, për të silë gjitha kujtimet edhe një falenderim duhet të bëj, përveç sponsorve, donatorë si i thoni juve, duhet të falenderoj edhe shpinë botuese Elena në Prishtinë. A, është në Prishtinë, kjo është botuese. Shpia botuese Elena, shumë mirë. Edhe sukses e nesër, ju bam të mbarë nesër në këtë event organizuar dhe dedikuar të madhit Kadri Roshi. Faleminderit që ishe me ne sot. Dhe kush dëshiron, është i mirëpritur nesër në orën 6 tek Teatri Eksperimental Kujtim Shpaj Vogli. Do t'jeti një gjarë për të bukur dhe për të mos u humbur. Faleminderit shumë, kemi publicitet, këtemi shpejt.